Kryesisht mina me qiftelia, me cimentet tonës shqiptare, dhe të traditin në tërë përmës me u, traditin tonë shqiptare, kryesisht mina me qiftelia, po ndërko, mina përshamu dhe me kësi karotët vogla, dhe kjo modeli vjetë, kjo tradit e jonja vjetër shqiptare, kjerët, që i përpare këmë thonë kjerë me kije, kjerë hekrit, kryesisht punime që i kënë bo gjithet dhe të bavalarët e gjyshrit tonë, i kënë bo me këto teknika. Edhe me këto mjena, ka pak më bojë dhe suvenir, për shumë për të shpijet e vogla që i marrin për suvenir në shpi, në restoran, në kopsht, edhe këto ka pak i punoj. Po zanatin me punu në kështu me dru dhe për qiftelia mi kriju, ku e kemë su? Zanatin me dru me kemi që 50 vite, laj malë ka punu ko shumë gjatë, dhe do të të ndekje. A i ka punu kërësisht me dyrë, drejtare, shka të që punu për drunit, a i ka punu, po dhe lau tjetër dhe a i ka punu. Unë ma pak me thëndet e kom punu, se pak ishe në shkollë, pak andeje. Po në qytelijet i kom fillu në vitet 80-a. Atere, se më patën hinë në shpirtë dhe patë fillu dhe patriotizmi shqiptar. Shqiptar jo, po i Kosovarve. Atere vesh patë marrë ho, patriotizmi Kosovar. Edhe me një fjallë, unë lidhë shumë në situatë e reje, edhe në shkolla, po edhe në përhuta. Kroashim kongë kështu për shumë patriotike, edhe me qiftelia, edhe në patrin ideja, po edhe pse i kishtë në shpirtë. I pa ta maru dy në atë kohë, po jo me qef, edhe me, që me thonë, me dëshirën e prindrët, edhe të familjes, po i kom maru, i kom punu tines. E pse tinesa? Po baba si babë në atëherë në atë kohë, u duke mjë përmbajt regla dhe dëshirët. Tregjimit. Jo, të prindit e tregjimit. Edhe me siguri e kishka atë frikin që për shemëll, marrim në atë së kërë që kemi pas, me këtë nuk punë patriotike edhe me vendosë që Shqipunet e për qiftelia, me vendosë Shqipunet e për Oda, edhe ato nuk më lejoj kemi punu, se edhe këto thekë janë fika e shpijes, fika e qëtia të rësë i ri. E qa ka doshtë me nënkuptu me këto fika e shpijes? Ka doshtë me nënkuptu me ato se tash me siguri unë isha marrë ma shumë e qiftelia jo me punë të familjes, dhe thot, nuk ish pas, ku me t'ishtë varje vërdije për mje, po veç kisha pas me të qiftelijet. Po edhe pak friken, jo pak për shumë të shkallë. Nësë po bojmë nëjë, së kërë shkem pas shokë, për shumë, kem pas të shokë që janë arrestu e në mshelë, në burgë edhe besa në 90-në edhe kanë vra një shokë, vlaga, që ka dushe kom pas ato, edhe për friket asajna, nuk kemi pas për leje për printëve, mi për nuk, po edhe më marrë me qiftelija. Po ti kur arrite me i punu ato dy qiftelia, që shë arrite me im shef prej familjes, ose që fa ndjenje t'japshen që arrite me i bo dy qiftelia? Njëri ku e ka vullnetin, pa marrë parë si sin qiftelia, si në gjdo gjanë, e arrinë. Unë e këmë shu dhe rasë në gjithë mund kërësorës baba në shpi, po dhe vlau në punëtori, e këmë shu dhe rasë, e këmë shku tine të i këmë punu, po dheri sa këmë marrë në atë momentin për mi vjarë në notë, dheri aty në këndit kërë, po baba në vjarë në notë, a këmë mura këto që punu, a shë e vete këmë punu. Atëherë nuk patë se të shanë, thomë, ose e po, që ishë punë e përfundume dhe nuk më foli.